Një nga problemet e mëdha të njerëzimit për riciklimin e mbetjeve natyrore si materiale ndërtimi apo si energji të rinovueshme, është trajtuar këtë të hënë nga NanoAlb, njësia më e re kërkimore në fushën e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë. Kjo njësi ka organizuar workshopin NanoAlb dhe industria e ndërtimit, mundësi bashkëpunimi në fushën e nanoteknologjisë me kompaninë COC GmbH Germany. Akademik Arben Merkoçi, drejtori dhe koordinatori NanoAlb, ka paraqitur linjat kryesore të kërkimit dhe zhvillimit dhe mundësitë e bashkëpunimit të ofruara nga disa prej 23 grupeve shkencore të NanoAlb në Universitetet Shqiptare me mbështetjen e Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. As support for the research and development in Albania. Eduard Shalsi, ministër shteti i përmbrojtjes e sipërmarrjes, përgëzoi Akademinë e Shkencave për bashkëpunimin me kompaninë gjermane CUS GmbH, pionere në fushën e nanoteknologjisë dhe inxhinierisë për teknologjitë e gjelbërta dhe të pastra. Dhe jemi optimist të ndrejtëm, sepse tregu i nanoteknologjisë po zhvillohet shumë dhe po luan një kontribut të jashtëzakonshëm në zhvillimin. Dhe ajo që mbetemi të paduruar është pikërisht të shohim të komponentë të saj të aplikohen në zhvillimet në sfidat me të cilat përballet Shqipëria. Gunnar Liderman, deputeti i Parlamentit të Landit të Berlinit, përshëndeti Akademinë e Shkencave për bashkëpunimin dhe tha se ishte i gëzuar për projektet konkrete të bashkëpunimit me një kompani partnere shqiptare. In hope for a good cooperation between Germany and Albania. Kompania CUS GmbH është prezente në 11 vende të botës si furnizuese me produkte të teknologjisë së lartë dhe mbërim për herë të parë në Shqipëri. Profesor Dr. Henning Cuc, presidenti kompanisë, foli për çimentot e së ardhmes të performancës së lartë. Kompania jonë shpreh interes për bashkëpunime teknologjike me NanoAlb dhe vjen me projekte konkrete dhe ambicioze për Shqipërinë. Shumë shpejt do të jetë me vlerë përdorimi teknologjive të reja të inxhinierisë dhe nanoteknologjisë për materialet e ndërtimit, të cilat do të ndihmojnë që të jenë teknologji të riciklimit të materialeve të papastra, të kthimit të tyre në energji dhe materiale të pastra, që do të jenë edhe teknologji ekonomike. Platformat që çdo produkt të kthehet në vlerë të një energjie të rinovueshme, pa e dëmtuar mjedisin, fal zhvillimit të shkencës së nanoteknologjisë, u ndoqën me interes edhe nga kompani shqiptare që operojnë në fushën e materialeve të ndërtimit dhe prodhimit, përfaqësues të qeverisë shqiptare të Bundestagut gjerman dhe përfaqësues të shoqatës gjermane të industrisë dhe tregëtisë DH në Shqipëri.